Kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj ka bërë publike drejtoret e ekzekutivit komunal. Totaj shpreson në arritjen e shumë sukseseve me ekipin e zgjedhur për ta menaxhuar Prizrenin, ndërsa tha se nuk do të tolerohen në rast të shkeljes së ligjit. Kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj ka mbajtur takimin e parë me drejtorët e emëruar. Ai ka kërkuar nga ato korrektësi në punë, ndërsa ka besim se ekipi i zgjedhur në krye të dikastereve të tregoj performancë serioze. Te ky ekip e kam besimin se është një ekip i cili premton se do të ketë performancë serioze. Ajo që ne dëshirojmë, një maksimum, zakonisht është i paarritshëm. Ne duhet të operojmë me kategoritë të mundshme në kontekstin e rrethanave ku jetojmë dhe ku veprojmë. Totaj ju kujtoi vartësve të tij se do të ketë zero tolerancë për korrupsionin. Deri më tani, kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj ka emëruar 11 drejtor, 6 meshkuj e 5 femra, ndërsa ditët në vijim pritet të emërohen edhe 2 drejtor të tjerë.